Prap, po cek prala. Hajtë ta bëjmë nga fillimi nesër, prap. Do me duan ta tregojnë ata. Duan prap. I keni prap firma. Sigurisht. Kjo është. Kjo është ajo çfarë mund të tregoni realisht. Fakt, çfarë them unë? E pati u atë ditë se sa doli, ai nuk dinte akoma situatën e Tirana. Dhe sa doli nga mbledhja e grupit, çfarë bëri? Urdhër. Tha, komisioni ndihmor nuk ka. Po. Po çfarë? Kush je ti? Që shkel kushtetutën gjithu, nuk duhet të respektu kushtetutën një vend. Pa mund të thotë kryeministri një vendi, mund të thotë parlamenti që mos respektu kushtetutën. Ka kartonat. Moj zonjë, jo kartonat, jo. Nuk lejo, jo prit se duhet të dish, duhet prit të qartësoj. Qfarë, unë të thash kushtetuta, thotë, momenti që kërkojnë një komisionet i morë 34-35 deputet, automatikisht një 5, automatikisht. Pra automatikisht të, nuk thot asë shurtohet, asë diskutohet, miratohet automatikisht. Gjukata kushtetuse po ashtu. Prit, tani kush jetë ti? Kush jetë ti që urdhron kundështim me kushtetutën? Ti, më falë, e dyta. Për të jetër me, bëjtëm për ta vazhduar sjarimin me qytetarët, sepse mu ju mund të shkonin komisionet i morë, po të si do të kryoni kuorumin? Si kuorum? Për të vënisur mbledhjet, si do të bëhet votimi? Moj zonjë, antari dhe kryetari ju dini që ndahen. Mos u merë kise me qëfar ditë, për të folur republikun pasaj. Me qëfar pucër do shkojmë ne, apo qëfar qërapesh do kemi veshur ne? Komisioni duhet ngritur dhe pastaj eci për para. Një, e dyta, po heton, Departamentet Drejtësistash, Kongresi Amerikan, FBI-a, Drejtësia Amerikane, këtu, kjo thot spaku së mund hetoni mua. Urdron spakun, mos hetoni. Tani kush je ti? Se kjo të regon e para që këtu në Shqipëri kemi imunizm, se kjo autokrat, kjo patriark, i ka gjithë në kontrol. Dhe Sultan Sureli të regon që ka edhe drejtsin, të regon që ka edhe parlamentin, të regon që ka edhe media, të regon që ka gjitha. A u folë ka gjatë për drejtsin e re? Po kjo drejtsia re, a tha që du ishte e pavaru? Po kjo drejtsia re që i bindet e Tiranës, a është e pavaru? Që urdhron e Tirana? Se guzot të urdhron mediatikisht si gjithë shqiptarve? Mirsa, tani, ose e urdhron ose nuk e urdhron. 21 janarin nësot se mori për sipër, i lau duart spaku. E qoj zoti Manja, më fale, qoj antari qeveris, i lau duart pra. Moj zonjë, i lau se është hetuar. Është hetuar dhe s'ka asë të të... Dhe atje është hetuar dhe qëfar po t'ishte një përgjegjës për njëse e nërajnë, do t'ishte e Tirana që i qëjmë ishë për top, për të shkerë kushtetutën dhe për të dhunuar institucionet kushtetutës e njërësit. Prit, apo flasin për kushtetutë dhe për ligje, këtu është, kjo është, dhe parebe, po ku është që është janë? Po si mund është më? Për kryeministin tatë, i ka për flagrancë, e tonë institucionet amerikane, dhe ti, po që falë, tre shqiptarë, kryeministri Dorian Dushka Agronezaj, me para nga Shqipëria dhe me dosje që jepen me Gonigalit nga Shqipëria me porësi, tani, si mund është ti mos jetosh? Hetojnë të tjere ti se tonë, spaku është është bërë kapsë, është mbyllur. Ka, qarë kjo, drejtësi është kjo? Kjo drejtësi që burgosi për një arkë peshkë. Rovena vodën. Po, rovena vodën. Kjo drejtësi nuk guzonë. Asë të jetojë rëvelien për miliona euro të inceneratorit Tiranës, nuk guzonë asë të jetojë e Tiranën. Po? Po për inceneratorit, nuk guzonë asë të jetojë e Tiranën për skandalin. E kapu në flagrancë në Shëbaa. Po qarë drejtësi është, e pavaru është kjo? Po kjo është, nuk është spak. Kjo është skape, pra për ta përdojë, për të gjuajtë, për të sulmuar këndoj. Kjo është drejtësia e re, dhe shqiptarët me këtë rast panë, se që farë drejtësia të re, ka sjellë Edi Rama me George Sorosin në Shqipëri. Një drejtësi në sjetullat e Edi Ramës. Drejtësi për shqiptarët nuk ka. Edhe sondajët e bërë është e rënuar. Është bombarduar kaq shumë spaku dhe drejtësia është foshnjë akoma, është 3 vjeç e pak. Kështu që ju thoni ta lëm të plaket spaku që të bëjë drejtësi. Jo, ta lëm të paket, po të maturohet edhe të maturohet. Po më fal, ka me qindra dosje në përduar. Dhe çdo ditë ju çoni nga një dosje si pretendoni që të bëhet. Aq janë gjyqtarë. Ne çojmë pak dosje. Ne çojmë pak dosje se çdo ditë tu ndodhin nga 3 deri 10 vjet. Po pikërisht. Nuk ka skandale. Prit. Po për çfarë është? Për çfarë jeti? Se çfarë është foshnjë është? Ta lëm të pi gjiri në nësjerë, pas taj sa ti dalin dhëmët, edhe jo më jo, është institucion që sa është kryuar, do të operoj, do të punoj. Që keni këto, këto janë justifikime për të justifikuar, prala për të justifikuar... Për të thënë,
për të thënë se çfarë ka ndodhur, sepse jo më zonjë. E vërteta e gjithë gjësë është që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Kështu që drejtësia duhet dhënë absolutisht. Tani ti vazhdojmë. A janë gjitha këto arsye po të mund për të protestuar? Të gjitha. Të gjitha. Absolutisht.